Në kuadrë të emisionit të zgjohu me ne, do t'ju prezentoj dhe një personalitet tjetër, ndoshta një prej personaliteteve cilat unë i kam përzemër dhe gjithmon i prezentoj me veçuri shumë të rëndësishme, ata cilat na mungojnë ndoshta në skenën shqiptare që na i ka marë Europa dhe kësaj radhe duke mos e haruar ata cilën vite me radhë në maqoni dhe gjithku në estradën shqiptare duke përfshirë trojës shqiptare dhe më të mirën dhe këngën populore shqipe dhe këngën ata cilën pranoj publiku në mënyrën e vet. Është uh, Gjyla Çollaku ajo e cila do të ndaj mëngjesin së bashku me ne. Gjyla, mirë se të gjej dhe mirë se na erdhe në emision. Mirë se ju gjeta të gjithëve. dhe faleminderit për uh, ftesën që ma bët. Një përshëndetje special për uh, shikuesit. Ë uh, përshëndetje edhe për ty Dielca, e cila gjithmonë je aktive dhe gjithë stafin realizuës. Theksova farën fillim, Gjulja i mungon shqiptarve të Maqionis, shqiptarve të Shqipriz dhe të Kosovës në mënyrën e fizikut saj, sepse pojeton dhe povepron në Austri. Por kjo nuk do të thotë se kënga nuk dëgjohet aty ku nuk jeti. Ke bërë adhurues të shumët. Tani më veç ke formuar familjen të ndë, po jeton në, në Austri, ke një, një djallë të vogël, unë këto të shrydzoj rastin që të, të turoj, ta kesh me jetë gjatë. Falemderit, po është e vërtet ta shimo një ko të gjatë. Jam duke të në Austri, kam dhe një recekët një djalë, të cilit, do me thonë, gjdo, gjdo artista po këngëtar, do me thonë, gjdo njeri që është në estrat, i merë, do me thonë, një një ko të bukur fmiu, kështë që unë kam dash të kem një pauzë të vogël. Pastaj të filloj të vazhdoj dhe me me, me planet mia, me këngë. Po. Ë vitin 2008 shumë plane për të realizuar janë në rrug të drejtë deri ku ke arritur, ke bë këngët, tekstet, kompozimet te kush? Po tash tash kam fillu, do të thotë Normal, këngë këng treja, për adhërusit për fansat e mi. E, disa këngë, do të të një këngë, dhe më thonë, kam bët Ardian Kastrati, Shkupjan, tekstet si gjithmonë Avni Qaili, Fatmir Muja, kështë më rralë, por nuk, dhe më thonë, këngë të do të kemë për 2008-ën, kështu që, Nuk do të flasë më shumë për planet, rrëth këngës, kuptohet për në këngëtarët, do t'i le pak sekret. Kam të qefë, po, kam të qefë më shumë punë se sa të flasë. Uh -huh. Videoklip në dë Po, edhe të arrova të cekë, se kam planet dhe videoklip të bëjt. Uh, Ta një ma je shumë uh, më afer uh, publikut i cili ndodhet në diaspor. Ti uh, ke pas dhe koncertet shumë të cilët uh, je prezentuar në vendet ndryshme në diaspor, edhe kuptohet në vendlindjen të ndë, po dhe në Kosovë dhe në Shqipëri. Më thuaj, e dalon publikun? Jo, ja, publiku për mu është uh, gjithë andej, ku janë shqiptarët, më thonë është gjithë e njëjtë. Për mu nuk, nuk kam, do, do të thotë, mendimim, nuk e dalaj publikun. Gjithë janë të mirë, e, do të kisha shfrytzu, do në, në rastin që ti përshëndes edhe një herë gjithë ata që na ndjekin, kështu që edhe publikun edhe fansat e mi. Nuk do të thotë nuk nuk e dalloj publikun. Publiku është i njëjtë për mua. Gjule, unë kam pas rastin të sho dhe dhe opinioni më i gjerë, bashkëpunimet shumëta duke futur këtu me këngëtartë në ndryshëm. Si që ndronë me estradën shqiptare, me këngëtartë? Po, unë personalisht të qëndroj shumë mirë me ta, bashkë është në nivel, që që dhe ako ma vazhdoj, në me thonë që qëndroj mirë me ta, bashkë punojnë bashkë, shumë mirë, në me thonë, qëndroj me ta. E, uh, dhe jam shumë kureshtare di për zjedhjën e veshës të thënë, dhe kushe ka bësa? E, bashkë, në me thonë, të gjithmonë e kam cikë dhe tash do ta cekë kështu për veshjen time, gjithmonë është kujdesur, domethënë motra ime, të cilën e dua shumë, për veshje, për flok, për gjithatë domethënë stilin tim, për e, gjitha gjërat është kujdesur motra ime. Edhe pak një pyetje ndoshta më private. Tash djali ka flokë kaçurele apo jo? E, <laughs> jo, tash te jo. Djali ka flokët nuk i ka ka qërë, dhe më thonë, si duke të te nxanë tezës. <laughs> jo, jo, nuk, nuk nxanë, dhe më thonë, si më zdi, ashtë i mundet më vonë, të ashtë i vogël, mm -hmm. koma dy vjetë. Nga angazhimet e shumëta, gjatë uh, vitit, duke ju përkushtuar uh, një zanis, edhe e shtatë zanis, pas taj dhe fosht e cila ka ardhur në jetë, ti bëndë dhe një pushim tani shpejt, apo jo? Po. Pushim e të Tande, po, tash në këtu në Shkup mm. me familjen time. Tash ti do të je angazhuar rreth xhirimeve të fundvitit në Maqedoni, Kosov. Po, po Maqedoni, Kosov, kështu që do të thonë vazhdoi tash i jam në angazhim, mm -hmm. do të thonë në në për incizime të video, do të thonë tash ti si që përgatitin programet, po, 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 programet, po, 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 programet, po. Të Ka ditë shka speciale e cila silet për fund vit në do një potpurime, në një këngtar tjetë? Ta shti, jam në bistedime, po do të talem, do të thash pak, pak më pare ceka, do të tale tjetë kjo si surpriz. Gjule shumë sukseset, e të gjithashtu dhe juve. Edhe njerë për 2009, ën një përshëndetje, përshëndetje për të gjithë, Teleshikuesit në radhë parë do t'i kështë auruar shëndetin, dhe realizim dëshirave. Gjithashtu dhe ti djelësa. Falem dhe juve.